zgjidhjen mund marrë përsi për përgjegjësinë, e kanë mbështetur, e kanë kultivuar, kanë mbyllur syt kur ai ka bërë transgresione, dhe këtu është krijuar një lloj asimetrie cinike në raport me Kosovën, një lloj asimetrie amorale, sepse po them një shembull, kur Vučići përqendron trupat me kufijtë Kosovës dhe kërcënon dhunë, krejt e paprandueshme parimet e Këshillit të Evropës ose BE-s, sidomos në një rajoni me stabilitet delikat, sidomos kur jemi në luftë me atë që po ndodh në Ukrainë. Dhe reagimi i perëndimit ka qenë më së imekët. Reagimi i mekët. Reagimi i NATO-s kur kërkoi ai vendosjen e trupave sipas një interpretimi të kur kërkoi Beogradi vendosjen e trupave në Kosovë në një interpretim të marrëveshjes së Kumanovës, e mori letrën ta do mendohemi dhe mbas dy javësh ktheu përgjigje negative. Ndërkohë që 20 vjet përpara do e merrte brenda ditës ose brenda orës përgjigje negative dhe me gjushë më të fortë. Pra, këto gjëra kanë ndikuar. E mori përgjigjen, po e mori nga amerikanët, se e mori brenda një ore. E mori nga po, e kam po në tërësi. Është garancia e Kosovës, nuk besoj se Amerika. Po sigurisht. Po, për këtë gjë, po në fund fundit edhe amerikanët, që të ndalemi tek ta, edhe amerikanët nuk reaguan shumë fort ndaj përqendrimit të trupave kur ato ndodhen në fund të vitit kaluar. Pastaj le të merremi, domethënë, ylli polar është një koncept absolut. Referimi te fuqitë e mëdha nuk është aq absolut, sado t'i quajmë në anën tonë, sado t'i dashurojmë, sado t'i jemi mirënjohës. Ka dy episode që duhet na bëjnë mendoj në vitet e fundit për Kosovën. Është coptimi territorial dhe kur po themi ne, në kuptimin e gjerë të fjalës, e kundërshtonim, politikanë të rëndësishëm në Prishtinë dhe Tiranë na thoni, ju jeni anti-amerikan, ju jeni anti-evropian. Pse? Se kishë segmente jo të parënsishme në Bruxelles dhe në Washington, që e përkrajnë në këtë plan. Pastaj ky plan u varros dhe ka një konsensus që ky plan ishte shumë i dëmshëm për stabilitetin.